Lere se këtu në TikTok kanë hyrë njerëz që kanë thënë s'kemi lidhje ne me TikTokun e kështu e ashtu, edhe kur ka ardhur puna, rrinë non stop live në 24 orë duke lozur, ore. Jo s'ben dënime, jo kështu e jo ashtu e burrat rende, burrat të bëdhenje, burra kështu e burra ashtu. E kur vjen puna, rrinë aty. Lere në Klevisin, ore, se ka mbajtur kaq vite TikTokun, ore, duke bërë qyfyre gallata, ore. Lere se do filloj prapë, ore, po, ore, dëgjoni një sekond, ju që bëni TikTok, që paragjykoni Klevisin, që bën dënime, edhe që bën qyfyre, troç muhabetit, na keni çar kokën e karit, edhe ne që shikojmë. Keni të fala nga profesori, na keni çar kokën e karit që e paragjykoni, jo bën dënime, jo bën kështu, jo bën ashtu. Lare në tjetrin aty të bëj TikTok, ore. Lare një, ore, se do t'i ta nxirrin nga TikToku, se do marri dhe ky 50 euro në ditët edhe ju prishet punë, ju do t'i ndani ju të tjerët. Lare një, mos e ngacmoni tjetrin, ore, lare një të bëj, ka 1000 halle në shtëpi, ore. E ka t'jatin shtrirë këtu e 7-8 vjet, ore. Pse nuk doli njëri nga ju të thoj hajde ta ndihmojmë, ta shikojmë, çohet baba jot me apo nuk çohet? A e keni pyetur ndonjëherë? Ju që i bëni qefin, kot sa për të quajtur dhe pastaj na krahu tjetër çfarë nuk i kpusni. E ulni, e tallni, e ofendoni. 7 vjet e di unë që e ka baban shtrirë në krevat. Shtriro, shtriro, ore, do 100.000 lekë ilaçe në ditë, të jetoj, të marri frymë. Do 100.000 lekë ilaçe në ditë të jati këtij, ore, të marri frymë, ore. E dini apo se dini ju që bëni TikTok, ore. E do dali aty, o, do ulrasi, do bërtasi, do thërrasi, ça të bëj, nga t'ja mbaj, o. Ju kur ka audiencë hyni, kur i bie audienca Klevisit, nuk ja çoni live-in ndonjëherë. Jo, ore, jo, se ashtu është, se e di shumë mirë, ore. Ik njëri te shtëpia e Klevisit. Hipi njëri nga ju makinës, ikni në Vlorë te Klevisi te shtëpia. Ikni. Shikojeni një situatën. Po dalin aty njerëz, Klevisi një metro e gjysë është. Këtu po dalin 2 metrosha që po lozin. Pse s'u thoni atyre ju? Pse nuk u ktheni? Pse ka lozur ky bixhoz, po ata nuk lozin bixhoz? Po ata nuk pinë drogë? Po ata nuk bredhin për kurva? Apo ata janë shembullor, babi, mami dhe te shtëpia? Ore jeni mirë ju apo jo, ore? Po ata të tjerët, që i lëshuar ju Klevisit, Klevisit, Klevisit. Apo hajde se Klevisi. Rrini, ore, mirë, ore. Lëreni rahat, ore. Lëreni rahat, ore, shok. Ky është realiteti, o ky, ore. Të gjithë këta që rrinë këtu nëpër TikTok, të gjithë e kanë një ves, ore. Se s'ka njeri pa vese sot. Edhe ju që na shikoni, edhe ju e keni në një ves. Klevisi paska të gjitha të këqijat. Te Klevis Çela janë mbledhur të gjitha gjërat negative. A ka ky gabime? Ka sa të duash. Po qysh ta varim Klevisin e se Klevis. Ore, ave. Profe, ç'a bën? Ore, profe. Ku je, ore, vlla? Ç'a ke, profesor? Ë? Ç'a ke? Që të kështu sikur të ka ra infarkt. Rri mirë. Po më vjen inat. Se? Po më vjen inat ose e shikoj komente gjëra është bërë Klevisi sikur është më i keq i TikTokut ky. Ky po bën namin TikTok, ky po bën 5 milion euro dhe duhet ta nxjerrim keq me patjetër, se ky bën 5 milion euro në ditë nga TikToku. E ky do hequr na TikToku, se ky e këputi TikTokun. Klevisi është më i miri në TikTok, është. Dum s'dum ne, gallat, po unë e kam thënë Klevisi që në fillim, ti vllai mos u merr me dallavere me sherre, ti merru vetëm me të qeshme, me gallata, O, tani më me tana. gjërat e tua. Tash i Unë bëlqim këtë ose e je kam thënë ti. Klevisit. Po komentoj mirë se s'du me çajt në familje, e mos më ha karin herë tjetër ta fus karin në gojë, e kupton apo jo? Ta lëpiz Ti që lëpiz. thua, të gjithë kemi halle të punoj. Dakord. Ne të gjithë kemi halle dhe të gjithë punojmë. Edhe Këtu të gjithë rrimë TikTok, edhe në TikTok. ore këtu TikTok bën 1000 shqiptar ose 2000 shqiptar. Nga këta 2000 shqiptar, pse keni zgjedhur Klevisin që t'i çani karin dhe t'i thoni për dita çohu e punoti? Pse s'u thoni të tjerëve ju? Çohu e puno. Pse nuk u thoni ore? Po Me- i po ku thoni dhe- bravo ti, ti je kështu, ti je mbret, ti je perandor, ti je ashtu, ti je kështu. Pse ata nuk kanë krah e shpatlla? Që të çojnë të punojnë? Klevisi të çojnë të Po punojnë. dëmtuari, Ata le të Redi. bëjnë TikTok. Kujt po i thua, o profesor? Publikut. Po ndaje mendjen nëse do të jetë vinë njerëz si punë Haronit, do ta kishe me mua. E kam me publikun, vlla. E kam me publikun. Nuk e kam me asnjë lloj personi, e kam me publikun. Që komentojnë është kështu, është ashtu, është ashtu. Edhe unë los bixhoz. Qa do thoni ju? Po ti pse los bixhoz? Loso. E di kush e ka fajin. Ah. Ky zotëria vet që lexon çdo lloj komenti dhe nuk i bën bllok dhe u kthen përgjigje dhe acarohet me mendjen e vet, edhe fillon e bën gjendje më alarmante, u jep zë. Vin më siguri thon këtij të njëjtat gjëra, më thon edhe mua. Ore, ashtu më thonë edhe mua, re. Guaron. Kështu që ky mund t'i bëj bllok njerëzve, po atë thon ty, pse si jep zë ti? Pse si jep zë Olsi? Pse si jep zë tjetri? Sa herë kam thënë ty, dhe në privat edhe këtu, o Klevis, futi bllok ore. Po pse i familjen? O Klevis, futi bllok o shok. Prap ky. Futi e bllok, mos e përmend. Mos e përmend fare vëlla. Ku di kam bërë keq na irit na ju në TikTokun, ora një. Komente, po o ti, Klevis. Vëlla, futi komente, bllok. ti çfarë thojnë, Keq si vëlla, ke mos bërë u kujtin e ngano, njëri. Ua, mos u gjë ngano që ndodhi. nga komente, Ua carove po, ca ti. gjërove me atë tjetrin, nuk kishe nevojë të dilje ta shaje ta bërtishe, thash, lëre se marr unë telefon, e sarën muhabet. Nuk kishe nevojë të dilje këtu ta shaje, fare. Po mirë, o vlla. Te, me thënë drejtën, Njerëz jemi gabojmë, o vlla. O po dakord, Shko ai ti nuk më sha. Klevis. O babale. O Klevis. Për atë pjesë, Asnjëri perfekt, o vlla. edhe unë kur kam Gjithë njerëz jemi gabojmë. I kam thënë, o Klevis po, për këtë gjë i thash ke gabuar. Jo më ngacmoj më kështu më ashtu i thash nuk i se nuk dua ta përgojoj. Ore, gjë çik mua, gjë çik mua. Po, Unë i kam në thënë në krah vlla, nuk i them. O profesor, për të ngacmuar, për të ngacmuar Njerëz gjë, jemi ai që ndoshta marrin se frymë gabojmë. ai ndoshta se ka kuptuar e ka ngacmuar ai. Për të ngacmuar e ka ngacmuar se unë kam pa live-in. E ka ngacmuar sepse ky ka thënë me shaka që do bëjmë boks. Ai se ka kuptuar, e ka kuptuar ndryshe, jo shok. E ka kuptuar ndryshe për vetëm arsye se ai ka pas debate më përpara me të, që nëse dinin fare, as ti as unë, asnjëri nuk e ka ditë. E kupton? Tani ky nuk kishte nevojë ta agresonte gjerën aq keq. O Klevis, E kupton, se nuk shahet, profesor, nuk shahet tjetri tash na gruaja, o vlla. O vlla, unë s'kam Jemi dashur drejt. të fol. O babale. E mirë, o vlla, e, një sekond tani, një sekond. Më fali e shpirt, tani, dash më fal ai personi, dash më fal, unë i kërkoj Okej. falje familjes të vet, pa tani, vet, na i bëj Allah familje vet. Po unë, me thënë të drejtën, që një foli plakës ashtu i folëm tamam, vlla. Unë edhe plaka. Që më bëjë plaka këtu, vlla. Nuk është se jam dora unë plaka. Jo për frikë, as për gjë. Unë ti thova unë njerëz jemi vlla. Gaboj, unë i kërkoj falje familjes vet. O Klevis, Ai të bëj çfarë doj. Dash ma fal, dash mos ma fal, se them për frikë, e them njerëz jemi vlla gaboj. Nuk ka falje thot njeri, po mira s'ka falje në rregull. Ti që po mendove, s'ka falje në rregull. O Klevis, nuk është puna faljes falje, se s'ka lidhje falja, vlla. Muhabeti është ti me personazhin që je në TikTok, nuk të shkojnë këto gjëra, o vlla. Se ti s'ke Mira, e nevojë. dhjeva unë. Okej, po e kuptoj çfarë po thon. A e dhjeva, më një, e dhjeva unë në rregull. Po pse si thoni dhe ati personi që e dhjeva me mua, vlla, qa pata? Okej, Nuk bëra okej, gjë. po flasim bashkë, po flasim. Dëgjoj, ata Po kërkoj vetë, vlla, personi. Do Ata flasim. të ditur lërë se marrën telefonin e zitën në muhabet. Ti mbrapa fillove agresove gjëra, tash u se marrën telefonat se ti ke shar, çfarë ti them unë? Çfarë ti them? Ore, personi marrë që kërkoj, jo, vlla, po e- Sa si në Europë? Jo, një sekondë, jo, dale një sekondë, personi- Çfarë leo, Po personi për derisa e ka ndarë mendje vlla, Qa leo? personi duhet të niset edhe na vetja vlla. Më provokoi dhe më nguli plakën këtu në live vlla. E kupton vllajin apo jo? Ka hap një muhabet që është para 3 vjetësh e kemi Levis. mbyllur dhe unë Jam me ty për atë pjesë. nuk e kam zënë më në gojë. E ka ardhur në live, më ka dërguar live-in. Jam me ty me atë pjesë. Ta kam thënë dhe këtë. Klevis, kur ke debate Unë i gjëra, kërkoj falje dhe kaq mbaroi filmi, i kërkoj falje Jo familjes. në rregull, ti shumë mirë bëre që kërkoj falje, ore, bravo, ti bëre tate. Tani më dëgjoj mua. Ta kam thënë më parë, mos e Njerëz jemi, u ikim. Mos e Një nxirr moment, plakën në live. Ai, unë, kushdo qoftë nga neve, i shket truri Mos e nxirr ndonjëherë. plakën, mos e nxirr plakën në Ai live. po duhet ma fali, po dojt mos ma fali, se zora unë plakën, doli vetë plaka, i folëm tamam vlla. Ore, po Tani, dakord, flet po mos e plaka nxirr, ime, apo merre plakën ai telefon. Apo plakën ai njerëz, unë e dëgjoj vlla, edhe këtu në TikTok, edhe jashtë live-it, në Po realitet. dakord, dakord, po. Tani që bëra Në atë gabim. moment- Po njerëz jemi apo. Nuk mund ta nxirrje Ose këtu, të e merr në zoti që telefon. s'ka bën. Më Ai, mirë, s'ka e merr në fal, ai telefon e boti të mua. flisë plaka jote në kamerë apo ku ta di Jo, unë. S'ka fal, në E jam rregull. live. S'ka problem. Ore, këtë vizo, ti, ai, do me thonë, unë s'kam çfarë me thonë Aronit, valla, se këtu tani ka shku muhabeti, sikur vetëm vet ai po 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 i desh zemra me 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 lon këtë muhabet, se njeri me i thonë nuk ka drejt me i thonë se i është sha atit familja, i është sha atit njerëzit e vet, edhe s'kena çfarë s'kam çfarë me i thonë unë, po unë po të them ty. Ti nuk je personazh për me shajt, nuk ke lidhje ti me shajt, o shok, ta ka thash edhe para se para se me u kap. Thash, o Klevis, Çfarë do bëj po Klevis, nuk do deri çfarë TikToker, mos shif ta lapanjoza që shajnë këtyre se do kapi nuk ditë je gjithë. ti, nuk je ti personazh që të shash miletin, o vlla, se të ke nevojë. Flipi ti Ti si ke, puna jonë, valla, ke pa ti ke pa profesorin sa njeri, ke pa Rolcin, ke pa mu. ti ke gallata, ti ke muhabet, ti ke lojë. Ore ne kena ti ke shajt me gjitha. vërtere, po ne Po kena çfarë shajt me kur na shajt? kanë shajt, o valla, nuk kena shajt ne. Po e kemi Kupton. sharë kur na i kanë sjell atje kur nuk u mbanë me, o vlla. E kupton, o, na i kanë sharë familjen me ditë që kemi dalë, kemi sharë 5 minuta, apo 5 sekonda. O Gjithsesi, trasnuan. gjithsesi se unë kam folur me Klevisin privat, po, bale edhe. Vlla, I o, thash o, Është muhabeti vlla, unë dua show Nuk është muhabeti këtu, Kam vlla, se nevojë që ke për shajt, se s'ka rëndësi që ke Jam i shajt. drejtë për drejtë dhe nuk Mund të jam shash naiv, një vlla, me jam i drejtë për drejtë, jam Mund të shash naiv një vlla. me sport, nuk ka lidhje fare kjo. Po muhabeti Nuk është dina intriga, e kupton, jam i drejtë për drejtë vlla. Klevisi është tip që s'ka nevojë me Kupton, unë shaj. kërkoj familjes Klevisi vet, ka audiencën ta e vet, familjen ka vet. gjërat e veta, s'ka nevojë të shaj, valla, nuk është se fiton ai gjë se shaj, ti kupton. Ky vetëm I pik kërkoj vetes falje i edhe ulët, atij, tani, se s'ma fal ai është punë tjetër vlla. Ai e di vet. Është tjetër më besë se gaboi ai me nënën. Ishte gaboi ai me nënën e këtit. Ky ishte burr. Vinte ta kap. I ke kape, valla, mos çfarë muhabet. Se për çfarë shau ai, flasim drejtën. Nuk shau njeri, as ofendoi njeri fare. I tha ti do Klevis do rrife shumë keq, kaq, e iku. Si foli një gjë tjetër keq. Po, i thanë se do të rraf shumë keq, kaq. Pse shau valla? A do flasim drejtën tani, valla, flasim drejtën. E trem shtrema. Vlla, në gjë këtu, Klevisi bë gabim që e nxjerr nonën një herë. Se këtu, po të thot tjetri do të rraf, do të rraf, këtu janë live, kesh. këtu, këtu familja e merr vesh, vlla, se ti po i bën gjërat live, kupton. Se unë dikur, kur kam kur kena qenë të ri, familja ime e merrte vesh vëllai kur ikshim nëpër rajone, kur ikshim Po nëpër Francës burgje, gjithë i bie me dorë, i valla, Aroni merrte bie me vesh dorë. gjonat. Kurse Vetëm tani ai. vëlla Edhe ti, TikTok me Franci bëj bie me dorë. problem, ta merr vesh Edhe direkt Klevis. familja. Apo jo profesor? Edhe të gjithë i bie me Ti me dorë. pasi problem, ata merr vesh baba, vllai, gjithë, Ore, se ja thëjnë. ore Olc, gjoj një sekondë të gjatë. Për mendimin tim, Po s'të ka dalë, po s'të ka ra me dalë, se dhe mund dalin nesër pas nesër Francës. ta jap mendimin tim tamam për situatën e Klevisit, e kupton? Edhe Jorgo i bie me dorë. Dhe unë e kam parë, gjoj sekond, situata e Klevisit vlla, nuk është se ky ky u shfry aty ore tek ai tek ai që bëri atë gabimin, e kupton? U shfry o vlla, që u shpreh aq shumë. Ky vlla atë e ka të ngarkuar dita ditës. Ky këtu në TikTok vlla u u la më njanë, u anashkalua me ditë me radhë, me javë. E kupton, hyri në live me një X person, ë po do bëjmë kozakun, hyri me një live tjetër, po jo, po se do t'japin të drejtë babales, hyri me një live tjetër, po jo, po se do t'japin të drejtë Olcit. Edhe Po, profesor. ashtu, o vlla. Profesor, Ore, gjë këtu të gjë. Ore bale, po lema ta mbaroj mendimin o. Ti do të thush që ka rënë depresion ke? Jo depresion o jo vlla. Ore është ngarkesë shok. Ne flasim një. O vlla, për mendimin tim, është ngarkuar dita ditës duke u mjanuar, o vlla. E ka thënë tani unë, ore, konsideroje veten tënde, o aver. Vete çdo ditë të ka qetur me një grup çunash, pastaj ata të thonë lere mos hajde ti sot, do vi Olsi. Rri ti, tak, pasandaja, op, do vi babalja, rri ti, pastaj ai tjetri do ikin për bilardo, vlla, po s'ka vend për ty. O po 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 del ti rri vetëm te stoli te shtëpia vlla. E thoj ti po dal, po unë. Jam dakord me ty për këtë. Edhe shpërthen, o vlla nuk di çfarë bën. ore. Jam dakord me ty unë. Po ti mbaj qëndrim, mos ik me të lushka që të prisësh portat. Ore bale, po tani ashtu e menaxhoj situatën ajo, i doli situata nga kontrolli. Po o mirë, vlla. sa i kam thënë, unë edhe ti bashkë. Jo vetëm unë, po edhe ti. Sa i kemi thënë, o Klevis, pritër, duro se një po bëjmë shaka. Sa i bëj shaka në ojcën e këtë, ky ikën dhe na lagin Ore ti bën shaka, o vlla, po ti je në rregull. Olsi bën shaka është në rregull. Klevisi e ka detyrim për caktim o babale se të mos i Po, themi pra, po. gjërat. Po, e, po. Ka ca gjëra Klevisi detyrim për Na caktim fut blok vlla mua edhe mua dhe Olcit ne e dim, edhe heq, na heq bllokun prapë dhe prapë jena këtu me Klevisin, po të tjerë nuk durojnë Klevisin, o shoku, se s'janë gjithë si puna jonë edhe. Ne s'mërzita me këtë, unë s'mërzita me këtë vizën, unë e Po di. kupton, aty s'mërzitën me Klevisin, po të tjerë mërzitën E çoj, ato. më mërzit. Po kush e sjell pasi trapi më vëllai, vëlla, veç aty. Unë bëj shaka me këtë vizën, kam qef ta gacmoj se me qesh me Po bokë. atëherë, gjë gjë Që se po ja prek. Edhe ne na I gacmojmë gjo, në komente. o Klevis, i gjo me mu jeton edhe 100.000 vjet. Në familje, gjona emocionale që ty të prekin, unë s'të prek kurrë, kupton. Shaka, shaka do bëjmë, vëlla, se ne jena këtu për shakar, për të kalu kohën, si jena këtu për të bë burrin me mustaqe, a kupton. Nuk e di, unë di të them këtë që për mendimin tim, kjo nuk e se ka pasur dufin me Aronin, ore, që kur e shikonte Aronin me zi priste ta ofendonte ta shante, a kupton? Në vend të Aronit mund të isha unë, o aver, mund të ishe ti, mund të ishte babalja, po duket çudi. Është agrovuar kot. Gabimi i Aronit ka qenë që i ka thënë, do të rra, në syt nonës ajo shumë unë për O mendimin tim. babale, ti e kupton çfarë po mendimin them tim. unë apo jo, ore? Më thon njëri në syt nonës të rra. O, Ka marrë pesha punë, qenë, punë. për Po mendimin mu ka tim marrë personal, më dëgjoj një sekondë, o vlla, se dakord, unë dakord, ashtu, unë dakord. Për mendimin tim personal, në vend të Aronit, mund të isha unë, mund të ishe ti, mund të ishte Olsi, mund të ishte Driloni. Ai tha Driloni, do idhu për jashta. O vlla, gja aty, Po, ka kuptoj pas që sa diçka ditë. nuk po shkon, o vlla. Ka pas sa ditë, ka pas sa ditë që s'ka qenë të rrezik, e kam vënë re. Se Driloni për shembull e ka ky Drilonin Po he, tani jam në kojë Kujtoj ma e Drilonin, A e ky prisje Drilonin e ti ka- Ols, ti thoshte ky Unë Driloni. Drilonin e kam shoh familje vlla, për zotin. E kupton? shok familje, jo, jo, Driloni, Driloni ka dhënë mundësi ty e shok që s'ti jep kush një, ta kupton. Po tani Driloni si ka mendon ti kur i kur i Driloni Driloni ka dhënë Jam mundësi që dakord. ty që ty s'të jep kush një, edhe Driloni, ti me Drilonin ke bë gabimin më të madh tatin që ke bën ndonjëherë këtu në rrjetet sociale këtë vis. Kupton? Mirë, o kam bërë gabim o vlla. se. Edhe edhe Ore jam edhe po ta këtu, them. këtu do pash gjëra, to avere, e kupton? Mos i Këtu do bëjmë, pash o profesor, nuk ishte e lema diçka bëjmë, mos i normale, bëjmë, ai që ndodhi. Mos i Po ta bëjmë them. gjyq. Doni gabim, doni gabim edhe do të keqesh valla. Kaq. E kupton tani, kjo bëj falje, pa pranoj faljen, nga pranoj. Si ja pranoj faljen, Kush ka thotë të bëhet, Babale, që ka bërë gabim, nga nga Një grusha. sekond. Unë shka topi o Babale, që ka, që ka bërë gabim, unë kam folur ditën tjetër, se ato ditë Doja. nuk flisja dot, e kupton? a? Edhe normalisht ja thash, o Klevis gabove i thash. Nuk bëri kështu bëri ashtu, nuk e shave atë thash personalisht, o vlla, je shtyr më tutje. Nuk i the thash as legend, as hunder, as kokmath, as kështu, as ashtu. U shtyve i thash më shumë se sa duhet. Ky është gabimi jot. Këtu ka dy lloj gjërash, ose të dalësh të bësh gango ose të dalësh të bësh lango. Këtu po kërkove lule lule nuk mund të dalësh të bësh gango, profesor. Edhe unë, nuk nuk kam, po edhe unë këtu po rri lule lule po them. Nuk i them të bëj, nuk i bëj dot gangon. Do të them uri Zoti, faleminderit. Zoti është për blef. Po ashtu i vjen, ashtu i vjen 99.999% këtu. s- Del Po njeri normale, këtu, si çka kujton ti? Po ore. Po, si po do të dyja valla, o gango o lango, s'ke këtu valla, që dy rruke. S'ke valla. Po, unë di të them këtë që mund të ruash edhe norma. Po re, norma ti kena rujt ne valla. Po themi se kena rujt. Po prap ku të kërkon lule? Po. Lyps ju është, pse ç'a të themi jo, kot është. Është njësoj, pa i tjetri është lyp, ai lyp në trotuar, ty lyp në TikTok. Është lypje modernizuar. Është lypje me stil kjo. Ore, lypje modernizuar, sa të fare, ç'a, tani kot. E, lypje modernizuar, lypje më... Po bra, ka avancuar shkenca, o shoku, s'ka më lypjet e xhami. Po Ka mirë, tani, lypjet e një xhami na- sekond. Lypjet e xhami na ekrani. Dakor. Tani, në momentin që të gjithë këtu lypin, pse Klevisi e shequr në rrethi i lypjes? S'ka ditur të lypte. Po mirë ju të tjerëve s'u vjen që i keq dhe atë lypi dhe ai pak? Jo, se na merr resku. Ju merr resku, po mirë, kaloi në depresion ai, del të shanë e ty nesër, e kupton ti ça ça ndodh? Po dhe profesor, a seriozisht e ke ti valla nuk e vjen që keq thot. Seriozisht e ke valla. U tregoni që keqardhje ju tani apo s'keni Çfarë fare, fare? Çfarë kam më fal? Më thuaj ti mua çfarë kam bërë Klevisit. Jo ti personalisht. Jo ti personalisht. Po Klevisi me ne rri ditë për ditë valla me mua me Olci me ne ka ne Klevisi. Klevisi nuk di rri as me ne o valla. Unë të tham mua për zotin e madh, çka kam me Klevisin? Një sekond, jo një sekond. Çka kam me Klevisin? Kam ndonjë me Klevisin? Klevisi veç me ne ka një sekond. Një sekond, një sekond. Jo për ne. A të flas unë valla? O Mateo. Po. Ha? Flas dy llafe unë. Po. Ai personi, dash ma fal, dash ma fal. Unë i kërkoj falje për familjen e vet dhe po më provokoi vetë valla. Pati si pati situata ai është shtyu. Jo të marr peng, jo të shu e zgjati vetë valla. Ja ku ishte profesori këtu vetë, unë ai dhe profesori ishte. Unë s'dija gjë fare. E kupton, unë isha duke bërë gallata, uju. Po, I thash me shaka. Po të isha unë aty do të thosha Klevis dili jashtë, dili jashtë, dili jashtë do të thosha. A kupton? Leje mos e zgjat këtë muhabet, mos u kap këtu. Po miro do më rrafin, e mora vesh se do më rrafin. Po ça do të rrafin e se s'ka lidhje se sa ajo rrafja nuk i dihet o vlla. Do Mateo, ku je vlla? Do më rrafin. Zgjodh. Sa person jam vlla? Unë po them i gjë Klevis. Ta them. Unë kur të kërkoj falje me shpirt, edhe ti vin që më rre, Unë nuk bëj më mbrapa, vlla. Ore, o, o Klevis. Unë kur të kërkoj falje me shpirt. Leri, Leri, Unë jam i drejtë, jam ai. Leri presionin, Nuk jam i djallëzuar, as më futi ri asgjë. Leri presionin ti çfarë do bësh? Çfarë them unë, them unë çfarë do bësh. Nuk kam gjë unë, Aronin, unë me Aronin kam muhabetin super vaj, ta dish. Më respekton, e respektoj maksimum, për zotin e madh. Ta them, sa më mu. Unë them këtë, po t'isha unë, po kisha probleme në njërin, po të vinshin 10 veta, unë të paktën nuk do rrisha ulu ngri, ngri ulu. Njëri do ta rripsha, apo do t'i do t'i bija, do t'i kthesha ose ose do t'i bija njëri, kujt i bija dhe po 10 veta do marrë të fus vrapit. Do të fus me vrap valla. Nuk kanë qenë 20 veta, valla, nuk kanë qenë 20 veta. Ti të paktën, po nëse do, mos të ulësh veten, ktheu. Po s'u ktheve, ke mbaru punë. Po mirë, ore. Vras, vret njeri, ra, vras, vret. Po një gjë kam, një gjë kam. Familjes tënde i kërkoj falje, se njerëz jemi, gabojmë. Jo, më kërkoj falje dhe atij. Ti kërkoj falje, jo vetëm familjes. Po edhe atij. Pastaj se ça bën ti puna jote. Unë do të kërkoj falje, ta kërkoj me shpirt para gjithë njerëzve vëlla. Se gjithë njerëzit gabojnë. Tani ti mendoj si të duash. Vetëm mos ma merr për dobësi. Kush do vi përpara meje do haj plumbin. Kaq po ta them. Plumbin do haj, do t'i qi motrën, do bëj 20 vjet burg. Lëre tani. Lëre tani. E, Mbaroj filmin. Mos e jepi, mos e jepi këtë muhabetin tani për lidhje. E, fillove, a them fal, lëre muhabetin tani këtë vis. Ore, të kërkoj falje, lëre tani. E pra. Tashi, jo edhe kështu dhe ashtu, jo. Mos u fikson në komente, mos u në. O Klevis, për mendimin tim, gjuj i pari. Në momentin që gju, shif ku të ikësh me vrap. Të gjuj me ça? Ha? Të gjuaj me ça? Me ça ti gjatë të shoh. Me që se keni ardhur e çuna se jeni, jemi vetëm live, mos harroni Po, brother, mu, në orën mu, personalisht, po them në orën 18 të Anglisë, Babalja ka një lojë super të madhe 3-4 veta, me 5 veta. 20 Luana. Me e ballë. Sta ka situata që kanë ardhur për uni turra vetëm njëri. Boni follow. Atë e udh jeni gati për ditë. Kam sigurt. Vetë loja me ekstreme. Na të gjithë ta që kanë luajtur sot për sot, përveç Aleksit, se Aleksi ka bërë lojë dhe me 100 Luana, po për ne të vegjlit, se ne jena çik kështu si më me pjesa më pjaca më down. Po bën ti po bën reklama tani ti. O vllai, mos bë reklam këtu ke live mo ti. Pa le, o pa pa le. Ue, ky s'është mirë fare ky valla, ue, këti, këti s'i kap mirë valla, ky e ka me penallti ky. Tani o vlla, do bëjmë lojë dyshe dyshe vlla se jena që jena unë e Babalja ju të dy. Se kena dalë ke puna me. Janë të vegjël të hapur. Ika Po pse e kemi së rrë, do të ne diskutu më mbyll më be. Jo, jo, ika natën të treve, natën. O Glevis, natën me o Glevis që. Mbylla fare live-in tim. Qetëso, merri gjërat me qetësi. E mbylla unë live-in. Dëgjon ore, ti që po mos e mund ta dëgjosh. Po të kërkoj falje, s'ka faj familja jote. E po të kërkoj dhe ty falje. Po do vish e dim do më kërkosh falje që më ke ofenduar plakën këtu, se vetë e hape temën. Unë thash bëra shaka, tek e tek, siç bëjmë me çuna këtu që jemi dritare. Që jemi këtu te te live. Ka ka bërë se burra jena, vlla. Edhe ai bën shaka, vlla. Po jo ju ka kalu situata jashtë kontrollit, se edhe Aroni është Më detyrove ju mua, më shtyve, ma çove deri këtu te nëna, e kupton? O Klevis, Unë as nënës nënës shqiptare s'i bëj kështu. E kupton? O Klevis, Ti, unë kërkoj falje, familjes tënde dhe ty, po jo për frikë. Po që për frikë, hajde një 20 veta, vlla. 20 veta, po mbaj mend. Në qoftë se ti bën kështu, se mendon se kam frikë unë, ti mund të më rrash mua se mund të vish 10 vet, veti 5 vet, se vetë s'vindi. Po të kërkoj falje me shpirt që ta dish vetëm mos ma merr për dobësi. E kupton? Mos ma merr për dobësi. Unë jam këtu vlla. Harroje, e kam ndarë mendjen unë. Kam faj unë, jam unë faj, e kupton që të shava në familje, të kërkoj ndjesë. Gjithë para publikut, gjithë Shqipërisë, gjithë miqve, shokëve, patriota, patrioteve, se kam bërë mirë vlla që ekzagjerova në familje, e them troç, hapur, pa gabime. Ngre duart lart them vlla, po më detyrove ti vetë vlla. Më ofendove që të ofendova, nuk desha, po ma solle ti këtu. Unë s'jam një person negativ. S'po flas me.